Ai ai me vetën e vet. Ky problemi i tina. Shpata këtu, Kali Skënderbeut edhe. Po, mendon që ky ke Edhe në kanal. Në lugin. Në kanal Kali. Ai mendon që ke ti mashtron. Po s'u di, loja jam kon shumë e thjeshtë, se s'di a, a e kisha qujt bile lojë. Me konë që ky që jam edhe m'ja hek maskat që atyne që s'janë, m'ja kallzu maskat e vërteta që i kanë. Jo, më shumë mirë. Edhe, s'jam, a jam tu e bo me sforcim, jo, jo natyrshëm e bëj. Gjithçka natyrshëm e bëj. Do bëj gjë, që ta bëj si t'u fair, barabart. Shumë po na shkoj ka, bro, a din sorry që po ndërrej, po po na shkoj ka shumë, seriozisht. Që ta bëj barabart. Okej. Do më japësh i këshill, do t'jap i këshill. Okej. Hajt. Po mos jetë ti, jap ma ti. I Se, jo, ta jap, po pa shumë për publikun që. A po don për big najsen? Po për big ore, se po flasim po këtu mrena. Okej. Unë ku jam prek shumë. Edhe nëse e krijon një përshtypje për dikon, mrena disa ditëve ose një afati kohor, pritet që mundet nashta me doli edhe më ndryshe. Po, normal. E, mu ndodhi që ajo me një person. Me... E kuptova. Tu im ke ajo që thash Edhe pse e kam intuitën shumë të fortë për shumicën e njerëzve. Nuk ka të bëj shumë intuita këtu, se po të ishte mashkull, ti do rri i hap mrapa gjithmonë. Do më thënë, do të Aty ndikoj ajo që e the ti, ajo ndikoj. Do të shkonte muhabeti e gjitha, po prap nuk do e kishe 100%. E kupton? Do e prisje si tush nuk do e merre keq atë në qoftë se ta bënte. Po. Të? E.